ne tek Fustanella jemi shumë të ndjeshëm për ushqimin që përdorim dhe bashkë me miqë dhe partnerët tan, organizojnë aktivitetet të vogla për të dhënë mesajin pse ushqimi sezonal, vendor dhe organik është rëndësishëm për shëndetin, mirëqenien e familjes dhe natyrën. Klientët tan tek Fustanella kanë mundësinë që jo vetëm të provojnë ushqimet e gatuara nga prodhimet e fermës prej shefave tan, por gjithashtu mund të angazhohen edhe në veprimtarit e fermës kur kemi mbjellje apo korrje të ndryshme. Ne përpiqemi të marrim sa më shumë produkte nga fshatarët e zonës. Kjo ndikon në ekonominë e tyre lokale dhe kemi vazhdimisht produkte të freskëta për t'i ofruar klientëve tan. Unë banoj këtu në periferit Petrelës. Edhe to që bëjmë domate, speca, patollxhana, të gjitha ne i sjellim këtu ke Fustanella. Dikush mund të angohet se është e vështirë për të aksesuar produkte të tilla. Megjithatë, unë do të thoja që një larmishmëri përbërësish mund të gjenden në supermarketet apo dyqanet organike që ofrojnë produkte të shëndetshme, apo në fermat lokale ose në tregun e frutaperimeve.